Për shëndetje, sot vazhdojmë me mësimin e radhës zbatimin e grafiteve. Zbatimi grafiteve. Në vizatim është paraqitur një grafik i rrugës së përshkruar, në klapa kemi rruga dhe koha. Grafiku paraqet lëvizjen e stinës me bicikletë. Poshtë grafikut shënon kohën gjatë ditës dhe në të majtë kemi distancën në kilometra. Stina lëvizën p orës 8, kishojnë lëvizjet në grafik. Pra ky ishte grafiku. Ajo u nis nga shtëpia në ora 8, kurse u kthye në ora 14. Nga grafiku mund të njeksojmë shpejtësinë e saj ndërmjet orës 8 dhe orës 9. Ka kaluar rrugën prej 15 km për një orë, pra prej në ora 8 dhe në ora 9, 15 km për një orë. Shpejtësia e saj në atë kohë ishte 15 km në orë. Mendi ka bërë pauzë dhe përsëri ka vazhduar lëvizjen. Ne na intereson sa ka qenë shpejtësia mesatare e saj. Pra, Stina ka vozitur 25 km dhe pasaj u kthye në shtëpi. Rruga e përgjithshme që kaloi Stina është 50 km, domethënë 25 ka shkuar një. Edhe 25 ka shkuar 50 km. Gjatë ditës ka pushuar 2 orë gjysmë, domethënë prej në 9 deri në 10. Dhe prej në ora 10 e gjysëm dhe në ora 12. Kurse ka vozitur 3 orë e gjysëm. Atër shpejtësia mesatare e lëvizjes është 50 pjestin me 3 presje 5 barabart 14 presje 29 km në orë e rrumbullakuar në 2-10 orë. Kalëm në shimbullin tjetër. Dioni doli nga shtëpia në ora 9:30 për të vizituar vendin që është larg shtëpisë së tij 80 km. Pra të bërim në diagram lëvizjen që i ka bërë Dioni. Do me thënë, është nisur në 9:30 nga shtëpia, ka udhëtuar 30 km për gjysmore, dhe në ora 10, mande ka bërë pauzë, dhe në 11, dhe në ora 13 kam arritur në vendin e caktuar. Mande ka pauzuar gjysëm ore dhe përsëri është kthyer në shtëpi. Prej në ora 1:30 dhe në ora 15. Pra grafiku paraqet lëvizjen e Dionit atë ditë. Nën A njëso shpejtësin e ti ndërmjet orës 11:13, në cilën pjesë të udhëtimit a i ka lëvizë me shpejtësi më shpejt, si do të caktosh, dhe njëso shpejtësin mesatare të ti për tërë ditën. Pra vërim shpejtësin e ti ndërmjet orës 11:13. Pra ka lëvizur, do më thëmë, 20-50 km ka bërë prej orës 11 dhe në ora 13. Pra shpejtësia e tij ndërmjet orës 11 dhe 13 është 25 km në orë, pasi ka kaluar 50 km për 2 orë. Faktikisht në për 1 orë kemi 25 km në orë. Më shpejt ka lëviz nga ora 9:30 dhe në ora 10. Pra vërim pe orës 9:30 dhe në ora 10. Ka kaluar 30 km për gjysëmore. Atër i bjen 30 pjestime 0 për 5 për 60 km në orë.
Vesh për si mesatare do të gjatë ditës ka pushuar një orë gjysë, kurse ka lëvizur 4 orë. Shpejtësia mesatare e lëvizjes është 160.4 40 km në orë. Kalojmë në shembullin tjetër. Enesi doli nga shtëpia në ora 8 për të vizituar vendi që është larg shtëpisë së tij 70 km. Pra do vërejmë grafikun. Pra në ora 8 është nisur peshtie, dhe ka kaluar 20 km deri në ora 9. Mandi ka bërë pauzë një orë gjysmë, përse i ka vazhduar lëvizjen për 2 orë dhe ka mbërrir në ora 12:30 në vendin e duhur, ka pauzuar një orë gjysmë dhe përsëri në ora 2 është kthyer prapë, ashtu që prej në ora 2 deri në ora 3 ka mbërrir në shtëpi. Grafiku paraqet lëvizjen e Enesit atë ditë. Nëna njëso shpejtësinë e tij ndërmjet orës 8 dhe 9. Nën B, në cilën pjesë të udhëtimit ai ka lëvizur me shpejtësi më shpejt. Dhe njëso shpejtësinë mesatare të tij për këtë ditë. Pra shpejtësia e tij ndërmjet orës 8 dhe 9 është 40 km në orë. Pra prej në ora 8 deri në 9 ka lëvizur për 1 orë 40 km, pra 40 km në orë. Tash shpejtësia më shpejt, domethënë që ka pasur shpejtësinë, është prej orës 14 deri në ora 15 kur është kthyer. Domethënë për 1 orë ka kaluar 70 km. 70.1 është 70 km në orë. Dhe gjatë ditës ka pushuar 3 orë, kurse ka lëvizur 4 orë. Shpejtësia mesatare e lëvizjes është 140.4 e barabartë me 35 km në orë. Detyrat e shtëpisë, matematika klasa e 9, faqja 224, detyrat 5 dhe 6. Ditën e mirë dhe mirë të gjoshim orën e ardhshme.